42.000 maturantë në të gjithë vendin janë nënshtruar këtë të shtunë provimeve me zgjedhje. Këto testime janë të fundit të maturës shtetërore. Ndryshe nga dy provimet e parë, ky testim ka zgjatur 3 orë dhe gjatë kësaj kohe, gjimnazistët duhet i jepnin zgjidhje 2 ose 3 testeve të lëndëve të përzgjedhura. Të leta ishin, rregull, dolëm shpejt në fund. Çfarë zgjodhur? Unë kisha zgjedhur anglisht ekonomi. Çfarë zgjodhur? Ekonomi dhe anglisht. Të vështira? Të rëndë ku? Jo, gjë që doan të janë bëjë gjatë vitit, si gjithmonë. Të nivelit mesatar ishin, dhe më thënë. Kishtë të vështira, kishtë të leta, në të gjithësi. Si dhe të pa. Qëfar zgjodhët? Anglisht dhe sociologi. Provimi me zgjedhje është inspektuar këtë të shtunë edhe nga Ministri i Arsimit Myqërem Tafaj, i cili ka zgjedhur një shkollë të mesme në Elbasan. Çdo maturant që përfundon me sukses maturën shtetërore, që përfundon me sukses shkollën e mesme, do të thotë, do të ketë mundësi të përfitojë një vend studimi, këtë u thash edhe maturantëve në sallën e provimit. Sipas specialistëve të ministrisë, maturantët e sivjetshëm janë të orientuar nga profili shoqëror, ku lëndët më të përzgjedhura ishin gjeografia, historia dhe gjuha angleze. Vetëm 1500 zënës kanë zgjedhur lëndët eksakte me synim fakultetin e mjekësisë apo inxhinierit. Pas dy javësh maturantët do të mësojnë rezultatin e dy lëndëve të përzgjedhura, ndërkohë që të dielën pritet të shpallen notat e provimit të matematikës.